Më 20 orë, Shkodra ndezi dritat e qytetit. Një situatë e ngjashme me atë që ndodh çdo fillim dhjetori në Tiranë. Me ndezjen e dritave dhe ngritjen e pemës së vitit të ri në qendër të qytetit. U duk sikur kryetari I bashkisë Benet Beci, I rrethuar me pafajsinë e fëmijëve, duke shtypur një buton, po lëshonte një anije kozmike në hapësirë. Në fakt, po atë ditë Në teatrin Migjeni shfaqej performanca e mrekullueshme, vizita. Vizita fitoi disa çmime në festivalin barkombëtar të teatrit Mojsiu në Tiranë. Ishte vërtet një vepër dinjitoze. Dhe ishte një tregues dhe një nxitje dhe një apel pse jo për ta hedhur që teatri Migjeni I Shkodrës ka plotësisht të drejtën të kërkojë statusin e një teatri kombëtar. Dhe jo vetëm Shkodra, po edhe Korça, edhe Vlora, edhe Durrësi. Dhe në këtë pikë besoj që bashkohemi me të ftuarin tim për sonte, regjisorin Sulejman Rushiti. Por çfarë ndodhi në performancën e Shkodrës? Në datat 1 dhe 2, rregullisht dritat janë shuar, ka pasur ndërprerje të energjisë elektrike, edhe pse miliona lek janë investuar në vitin 2015-2016 për impiantin elektrik të quajturin, impiant elektrik në teatrin Migjeni. Pak vite më vonë, rreth 2018-ës, ishtë drejtoria e këti institucioni do të thoshte, zonja ministre e kulturës, ju nuk I keni ndryshuar kushtet në teatrin Migjeni, ju thjesht na keni shpëtuar nga vdekja duke rregulluar rrjetin elektrik. E pra teatrin Migjeni, nuk e meriton këtë gjendje që artistët të pezmatuar dhe publiku gjithashtu mund të themi pse jo I pezmatuar dhe I shokuar ose edhe I ambientuar me situata të tilla të pranoj këtë ndërprerje të shfaqjes teatrale. Shkodra është një qytet me një numër turistësh gjithnjë në rritje, gati 5 fish, 7 fish më shumë se sa numri I banorëve të qytetit. Shkodra ofron një turizëm historik, kulturor, etnografik dhe lloj-lloj turizmesh të tjera për ata që janë kurioz për të ushtruar turizmin apo që e studiojnë turizmin. Por Shkodra nuk e meriton që të ketë një popullat pasive që vetëm të pres turizëm, por edhe të ofrojë më të mirën e saj dhe më të mirën e saj, thëmbra e saj e akilit mbetet kultura. Për ta mbyllur me këtë editorial, unë do t'i referohesha dhe hashtagut që Bashkia e Shkodrës ka hedhur me rastin e festave të fundvitit, që është askund si në Shkodër. E pra ky hashtag nuk I rri fare për shtat të gjithë kësaj tabloje që ne përshkruam. Dhe nëse Ministra e Kulturës Elva Margariti ka përdorur deri dje një hashtag punët që do të qojmë për para, me rastin e ndryqimit të kalave të Shqipëris, midis tyre edhe kalaja e Shkodrës, kjo që ka ndodhur në teatrin Migjeni të këti qyteti, meriton një hashtag tjetër, punët që na qojnë prapa.